Për zhvillimet e këtyre ditëve në Serbi, dhe këtu kam parasysh formimin e qeverisë të re, por gjithashtu edhe shpalljen non grata të dy elementëve kryesor të kësaj qeverie nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ka qenë një menjëhershëm reagimi i dash, i cili është shprehur i zgënjur në lidhje me këtë vendim të Aleksandar Vučić. Do të kemi një komunikim me Çedomir Stojković, avokat në Serbi. Zoti Stojković, mirëmbrëma, faleminderit edhe një herë për kohën tënde. Për shëndetje, kënaqësia ime dhe për shëndetje për të gjithë teleshikuesit. E menduar nga ana e Aleksandar Vučić që të përfshi në qeverinë e re edhe dy persona të shpallur non grata nga ana e Shteteve të Bashkuara, dhe nëse po, cila është rruga që ka zgjedhur ai? Sorry, I didn't understand. Can you please repeat the translation? I didn't get it. Hmm. Yeah, sure. Reagimet në Beograd janë të ndryshme. Varet se kë pyesim. Emërimi i dy ministrave non grata, që ishin dhe agent të Vladimir Putin, ne të gjithë dim se kjo do të thotë se vendi ynë do të bëj një lidhje më të fortë dhe më të fuqishme me Rusinë e Vladimir Putin. Njëri prej tyre, Aleksandar Vulin, është zëvendës kryeministër i qeverisë serbe. Nga ana tjetër është edhe Popovic, që duhet të ruaj lidhjet ekonomike mes Serbisë dhe Rusisë dhe të ndihmoj Rusinë në shmangin e sankcioneve të vendosura nga Perëndimi. Gjithashtu, kjo qeveri do të ndihmoj në rritjen e influencës ruse në Serbi dhe rrjedhimisht në të gjithë Ballkanin. Ky lajm do të thotë se ne nuk do të shohim një situatë sigurie më të mirë në Serbi dhe rajon, por fatkeqësisht do të jetë një situatë më e keqe.